Një aplikacion që sapo është lansuar ka arrit me qenë më i kërkuari në Kosovë në App Store. Hej, të gjithë adhuruesit e blerjeve online. A keni dëgju për lajmet e fundit nga Gjirafa Mall? Tash e keni aplikacionin e ri prej Gjirafa Mall. E ju që sapo morët këtë informacion, gjithqysh duhet me shkarku aplikacionin. A e dini pse? Se zbritjet ma të mëdhaja janë rezervu vetëm për ata që e kanë aplikacionin. Surprizat i keni veç një klikim larg. Kushdo që e ka Gjirafa Mall App, ka akses në produktet ma të kërkuara, ofertat ma të mëdhaja dhe brendet e preferuara. Të gjitha këto direkt nga telefoni juaj. Përdorimi i aplikacionit është super i lehtë dhe i përshtatshëm, kështu që blerjet tuaja kurrë nuk kanë qenë ma të thjeshta. Shkarkoje tani dhe përfito nga të gjitha promocionet speciale që po vijnë shumë shpejt. Me Gjirafa Mall, kush nuk ka aplikacion, nuk ka surpriza.